Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Rovena Stefa është një këngëtare që ka ditur të rezistojë tregut muzikor. Gjatë intervistave të ndryshme, ajo ka qenë e hapur dhe për jetën e saj private. Gjatë një interviste, Rovena u shpreh se ishte kokë këmbë dashuruar dhe me mashkullin që kishte në krah, kishte planifikuar të shkonte drejt martesës. Këngëtarja tha se djali me të cilin ishte dashuruar ishte çun Kosove dhe kur u pyet se ku do jetojnë, u shpreh se kjo nuk është as pak problem. Shumë e entuziazmuar gjatë intervistës, ajo tha se kishin menduar edhe për një dasëm shumë të madhe dhe nuk do të ishin pak veta, por plot 2000 të ftuar, sepse në fund të fundit ajo e kishte pritur shumë vite këtë martesë. Sigurisht, mbajtja e një dasme me 2000 të ftuar është një ceremoni madhështore dhe jo shumë veta ka mundësi që ta bëjnë. Gjithsesi, kjo ishte në planet e çiftit. E ndërsa pritej dasma, këngëtarja dha lajmin se ajo është ndarë nga i dashuri dhe aktualisht është single. Rovena ka folur edhe për arsyen e ndarjes. Kur nuk shkon, nuk shkon. Ne artistët vrapojmë shumë dhe jemi të vështirë në marrëdhëniet personale. Ndoshta edhe nuk ka qenë fat, nuk ka qenë fati im ai djal. Ndoshta është dikush tjetër që po më pret dhe më interesant se ai që lash pas, tha këngëtarja. E ndërsa në marrëdhënie duket se këngëtares nuk i ka ecur shumë, nga ana e lekëve ka bërë namin duke fituar, siç themi ne, leku letër. Kjo gjë nuk është hamëndsim, por është thënë nga vetë këngëtarja. Ajo ka deklaruar se ka fituar $100,000 vetëm për një muaj nga rrjeti social TikTok, ku numëron 89,000 ndjekës. Ajo tha se është shumë aktive në TikTok dhe vetëm për një muaj me biseda live ka fituar $100,000, një shumë goxha e madhe kjo. Por me këto shifra që thot këngëtarja, nëse qëndron vetëm një vit aktive në TikTok, krijon një pasuri të tërë dhe nuk ka nevojë as pak të punojë për gjithë jetën. Nuk e dim sa reale mund të jetë kjo shumë që thot Rovena, por nga ato që kemi parë në TikTok, është dukur se këngëtarja është futur brenda një dollapi të vogël e mbledhur kruspull dhe në një tjetër rast rrinte poshtë një tavoline dhe të gjitha këto veprime i bënte kur bashk bizetuesi e urdhëronte të vepronte kështu. Sigurisht, të gjithë këto gjëra bëhen për të mbledhur një audiencë të caktuar dhe për të marrë gifte. Edhe pse deklaron se ka fituar një shumë marramëndse nga TikToku, për momentin Rovena deklaron se nuk është më aktive në TikTok, pasi është e angazhuar me koncerte dhe dasma. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.